Qëndrimi i Shqipërisë për herë të parë nuk mbështeti linjën e Bashkimit Evropian dhe ishte e vetmja mes vendeve kandidate dhe antare që nuk u linjëzua në deklaratën për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë nuk është pritur mirë nga Brukseli zyrtar. Ky fakt ka shkaktuar për hirë vërtetës një përshtjellim të kuptueshëm kur ja kemi përcjell Brukselit. Ne jemi të keqardhur për këtë, por qëndrimi ynë nuk ndryshon. Megjithatë, kryeministri Edi Rama theksoi se Shqipëria nuk ka asnjë rezervë për kritikat e BE-s, njëjtë si ndaj Kosovës e Serbisë, për procesin e dialogut mes tyre, por se BE duhet të kishte reflektuar edhe një reagim për sulmin e grupit të armatosur serb në veri të Kosovës. Çka ne kërkuam në komunikimin me miqt në Bruksel, dhe çka kërkojmë prapë sot, nuk është rezultati i një hetimi që është i mirë se ardhur. Pa dushim, po është dënimi, pa e kujvok, i vrasjes se një efektivi të policis në veriun e Kosovës, nga një grup kriminal dhe gjithashtu, dënimi i aktit absurd të nderimit kombëtar në Serbi, të disa kriminalve, Rama tha shqip dhe qartë se përgjësia për sulmin në Banjskë është e Beogradit zyrtar. Kashilliku është prej e përgjësis. Për të shmangur luftën në ullkryqin e veriut të Kosovës që si pas ti rezikon më shumë se kur të kthehet në Donbas, atë që ka paralajmëruar prej kohësh, kryeministri Rama përsëriti fort këtë radhë se si duhet shtruar rruga e dialogut që në dritën e zhvillimeve të fundit në Banjskë e ul Prishtinën zyrtare në kushte më të favorshme që duan shfrytëzuar. Për mua Serbia është shteti që ka humbur luftën me Kosovën. Formati i deri sotëm i Brukselit, ku veje vinë dy burra nga këtej dhe hynë e dalin dy burra atje, nuk ka më asgjë për t'i ofruar me planin franco-gjerman si udhërfys në tryezën e bisedimeve të pandërprera. Ndërsa përfaqësimi i Bashkimit Evropian dhe i komunitetit euroatlantik në dialog duhet ngritur edhe ai në nivel më të lartë. Në një konferencë të posaçme kreu i qeverisë tha se i druhet një skenar i lufte në veri të Kosovës bashkë me stokun e gjithë atyre marrëveshjeve të ca të firmosura, ca të pranuara gjerarisht, po përgjithsisht pas zbatuara. Vonesa në edhe në këti hapi mund sjell larg qoftë edhe një stok viktimash të një konflikti të armatosur. Për të parandaluar këtë, Rama shtroi edhe një herë propozimin e hershëm të tij që tashmë sipas tij po kërkon edhe Kosova, ndërsa Serbia s'po e kundërshton. Kfori duhet të marrë në kontroll veriun e Kosovës. Po pse ky qëndrim tani më, apo është kryeministri Rama veriun e Kosovës me sytë e Kurtit, apo është kra kryeministrit Albin Kurti, i cili ndryshoi qasjen ndaj ndërkombëtarëve? Dy forca që më kanë kapur mua, që kur kam marrë dhe ty. Njëra është kjo këtu, Shqiponja dykrenare e flamurit të Skënderbeut Ismail Qemalit, tjetra forcë është kjo këtu. Dhe ëndra dhe përpjeka ime është që kjo të fluturoj sa më lartë dhe të futet këtu. A mund të bëjë Rama ndërmjetësimin me spalve në samitin e Berlinit më 16 tetor në Tiranë? Un nuk mund të bëjë ndërmjetësime me diskosozës e Serbisë, sepse un jam në konflikt hapur interesin.